Kushtrim Ahmeti ka fituar garën për rektor të Universitetit të Tetovës. Sipas të dhënave, ai ka fituar 197 vota ose 59%, duke siguruar kështu fitoren kundrejt dy kandidatëve të tjerë, Fahri Ramadanit, i cili ka patur 119 vota ose 35%, direktorit aktual Jusuf Zeneli, i cili ka marrë 22 vota ose 5%. Në programin e tij, Ahmeti ka premtuar se do të angazhohet për një universitet të fortë, më të hapur, më të organizuar dhe më konkurrues. Profesor Doktor Kushtrim Ahmeti u zgjodh rektori i Universitetit të Tetovës. Me shumicë të votave të stafit akademik të 13 fakulteteve, Profesor Doktor Kushtrim Ahmeti është zgjedhur rektori i Universitetit të Tetovës për mandatin 3-vjeçar 2026-2029. Pas pranimit të rezultateve të votimit për zgjedhjen e rektorit, të dorëzuara nga komisionet zgjedhore të njësive akademike, Komisioni Universitar i Zgjedhjeve bëri verifikimin dhe përmbledhjen e rezultateve për të gjitha njësitë e Universitetit të Tetovës. Të drejtë vote kanë pasur gjithsej 355 anëtarë të këshillave mësimor shkencor të fakulteteve. Në procesin e votimit morën pjesë 343 votues, përkatësisht 96.62%. Në pajtim me nenin 106, paragrafi 9, të statusit të Universitetit të Tetovës, për mandatin 3-vjeçar 2026-2029, rektori i Universitetit të Tetovës është zgjedhur profesor doktor Kushtrim Ahmeti, profesor ordinar në Fakultetin Filozofik, i cili ka fituar numrin më të madh të pikave në këtë proces zgjedhor, thonë nga Universiteti i Tetovës. Korniza programore e Kushtrim Ahmetit përbëhet nga 6 pika kryesore, duke përfshirë veprimtari arsimore dhe sigurim i cilësisë, kërkim shkencor, veprimtaria aplikative dhe bashkëpunimi ndërkombëtar, mbështetja e studentëve dhe avancimi i standardit studentor, infrastruktura dhe digjitalizimi, qeverisja, financimi dhe menaxhimi i qëndrueshëm dhe angazhimi me komunitetin dhe përgjegjësia sociale. Ai ka deklaruar se qëllimi është ndërtimi i një universiteti të bazuar në dije. Votimi u bë sot nga ora 12 deri në ora 14 dhe procesi është zhvilluar në atmosferë pozitive dhe demokratike për mandatin e ardhshëm 3-vjeçar.